lidhur okay, me këtë ndjekim, prof shaku. Ndjekim intervistën që Eni Ferrate ka marrë me avokatin Ilir Morati. Avokat, në çfarë kohë është arrestuar klienti juaj dhe cili është qëndrimi i tij për akuzën? Pa, atë para pak ditësh është folur në media, në edhe në të shkruar dhe vizive, sikur Walter Bami është shoqëruar fillimisht dhe pas është liruar dhe tani aktualisht ka një urdhë ndalimi. Si pas medjave me dyshimin që mund jetë autori vrasjes të ndjerit, Ramazan Sino, po nuk është kjo, realisht e vërteta, pasi unë kam kontaktuar me klientin tim Walter Bami në dhomat e paraburgimit, jam njohur me një proces verbal për ekzekutimin e urdhit ndalimit të prokurorit, në të cilën citohet që është i dyshuar për kriminale të prodhimit dhe mbajtjes pa leje të armëve, armë shpërfisë dhe municionit, me arsye tymin se në njërën nga duart është gjetur një mbetje baruti, që si pas dyshimeve duhet jetë mbetje arme luftarake zjarë. Ndërko, në komunikim me klientin, rezulton që ai prej 3 vitesh ka një leje, e cila është leje arme, e cila është edhe nga shteti shqiptar, pra, që ka 3 vite që e disponon. Kjo armë quhet armë pistolet dhe revolver alarmuese, pra që realizon qitje, dhe ai përdoret, po thuj se, çdo 2-3 ditë ose çdo ditë në ambientet që ai banon, pasi ka dhënë sipërfaqe me ullishte, shkurë e tjerë dhe e përdor rregullisht këtë armë. Ditën kur ndodhi ngjarja, ku ndodhej klienti juaj atë? Ditën që ka ndodhur ngjarja, klienti im ndodhej është gjendur në banesë, ka pamje filmike shumë të qarta që e tregojnë këtë, dhe në bindjen time policia i ka në disponim. Madje kjo ka qenë arsyeja që ai është shoqëruar dhe më pas është lënë i lirë. Ajo që duhet ju rithekse edhe njëherë që nuk është Walter Bami i dyshuar për vëmendjen e vrasjes. Është i dyshuar për vëmendjen e mbajtjes pa leje të armëve luftarake. Por edhe ky version bie shumë shpejt poshtë, pasi ne kemi një armë që e përdorim rregullisht dhe kjo armë realizon çdo ditë çitje duke përdorur dhe tymra, gazra, mbetje baruti që janë një lloj armë luftarake. E ka seksuar do të ketë një armë sportive. Po, fjalë për fjalë arma quhet pistolet dhe revolver alarmues, pra nxjerr bën zhurmë, nuk realizon, po themi, plagosi se vrasi. Ne realisht kemi pështuar diçka, jemi paraqitur sot në prokurinë rregullisore Tiranë, ose si quhet ndryshe shkallës parë drejtësisë së përgjithshëm, për ta paraqitur këtë leje, e cila disponohet, madje për paraqitur edhe prokurën e posaçme, nuk pranohet hyrja e avokatit në prokuri, drejtori sekretaris. Shkojmë dhe në sekretari për të paraqitur një memorie sipas kodit procedurës para rregullave përkatëse dhe thuhet jo, paraqitet me postë. Këto raste janë raste që akte duhet merren në mënyrë urgjente sepse ka të bëje me vlerësimin e ndalimit dhe caktimin e masës. Dhe në rast se mbrojtja ka akte dhe prokuroria nuk pranon, do thotë që cenohet rënd e drejta e personit për të paraqitur provat e tij, siç është e personit tim, pasi ai në momentin e ndalimit ka një kartë të drejtash, siç është ajo e njohës me akte paraqitjes prove etj. Në rastin kur shkelet, nuk i dim arsyet, por realisht cenohet parimi kushtetues për të qenë i lirë një shtetas kur nuk kryen vepër penale. Avokat, përveç faktit të mohimit në ngjarjes sa i përket atentatit të dyshuan dhe gjenë kam bejtjes, ku mbeti vrarë kënati ti dhe u plagosën të fëmijë të mitur, a ka pasur konflikte apo problemet më parshme mes Walter Bamit dhe gjenë kam bejtjes? Unë nuk jam në DNI, kam komunikuar me klientin tim, thotë që nuk kemi një konflikt. Gjithsesi, unë nuk jam në DNI të historisë së konflikteve. Problemi shtrohet që këto konflikte nëse ekzistojnë nuk duhet të abuzohet me shoqërimin e një personi ku nuk ka kryer një vepër penale të tillë, pasi konflikte mund të ketë edhe në persona të tjerë. Në rasti konkret për cilin ju po flisni, nuk jam dijeni të plot rrugë të them. Faleminderit. Faleminderit dhe ju. Kam një problem të ATP-ja, edhe më thonë do asilësh më poshtë. Po se do, më thonë se ti je me karakter logjik, ai nëse do të mas. Dhe ti e ke, po themi, provë administruar, po sigurisht do kishin tjetër shëndri. Po ti në masë sigurin, sigurisht më do të gjerësht të... Më shë e bërë kriminalista, po a mund të delë, më provohë që e barutit është të dalë nga kjo arma, po më provohë.